Në këtë qast kam dy mysafirë në studio me cilët do të kem mundësi të flasë për muzikën, konkretisht për muzikën që bëjnë ata vetë. Do të flasë me Adelina Berishën dhe Rob Daddy, të cilët kanë bërë një këngë, Erën e saj. Mirëserdhët. Faleminderit, mirëserdhët. E kujtë është Era? E tekstit në këngë. Në regull, do të kem mundësi të kuptojmë për këngën, por në fillim bisedës nuk dua të flas për këngën, dua të flas për Adelinën. Flas së pari për menaxhimin e ri, gjithmonë deri më tash kemi pa afër mamit, gjithmonë është fol për mamin, por pse s'është më mami ajo që menaxhon Adelinën? Unë gjithmonë jam afër mamit, normal. Mami jam është ajo që më ka pru deri këto. Mirë po, tani, si që tha dhe te, jam në menaxhimin e ri të On Records, jam në kompanin, tani kom në shkrujt me kompanin On Records, kështu që shpesoj që do të kemi një bashkëpunim të mirë, unë jam shumë e knaqën. Me Zapin edhe Krisin kom punu edhe ma herët, gjithmonë, kom disa kongë që mi kam bo ata, kështu që gjithmonë e kom një vetër mirë në kongët e tëne. Edhe ata i falenderoj që edhe ata kanë shprej, edhe ata dëshirën që unë t'jem në kompanin On Records, antare, kështu që shpresoj që me këtë nismën e projektit 3, kena me pas shumë sukses, unë e kom vullnetin ata punën, kështu që... Po mjesë, po ma tregojnë në si moment pëse s'është mami mo? Menagjeria, a u lodhaja prej teja, po ti prej saj? Jo, mami është gjithmonë me mu, sigurisht, mirë po tashtë e ka bu edhe një moshë e cila duhet pak me ma shumë e pushu. Okej. Edhe tani na jem grup, na jem kompani, jem disa këngëtar, na bjerë me shku bashkë dhe në për koncerte, kështë që edhe mami edhe na jarë, pse jo, mirë po tani jem edhe me grup, me kompani. A të pengon fakti që Zapin Kris kanë menagjime dhe emrat e tjertë muzikës? Jo. A i bënë ndoshta me qenë, me posë ma pak ko për ty? Jo, nuk menoj. Se cili e ka punën e vetë, ata na servoj njëve kangën që kena me knu, shkojmë e ngojmë bitën, mas një bohëm gati edhe për tekstin që do tjetë në kangë. Pastaj, se cili këngëtar punën për veti, normal. Ajo nuk do thë që jënë dveçuar nga ata këngëtarët. Të gjithë jemi njësoj në kompani, kështu që se cili punon për vete. Që të mojnë fjallë të mjera, thunë, pa tjetër. Jo, është e vërtet, janë shumë korekt, diri tani nuk kom as një vretja, janë shumë korekt. Mirë, po urojme vazhduashtu edhe të keni sukses, sepse jo, edhe kënga e rasaj nuk ka shumë di që është lansuar, unë do dojtë di, nuk dhe shë komendet më te për që i keni martë, sepse shumë njës kam pasë mësi me të që këngën. Po. Cile kanë qenë komentet? Atër, dhe të full pak edhe Rubin është. Ka post lojë ndrysh në komentet, ka post nga to matë mirën dhe ato matë shijat. Pse matë mirët, pse matë shijat? Po, ato të mirët janë pozitivisht ata që ju pëlqen e lojë muzikë si poparën bi, a më kohë dhe ato që nuk ju pëlqen. Dhe më thonë, nuk është me pa tjetër mi pëlqy konga, nuk është për shami pëlqy, nuk ju pëlqen një skejnë, nuk ju pëlqen që shdo këto në apo Adelin, apo marë pare së fishkosh. A më, e mirë është kritika. Më më pëlqenjë komente negative. Po mirë, janë të mirë, kur ka komente negative, është bëjnë që të përmirësosh, pa tjetër. Po dhe komentet pozitive janë të e për të rëndësishme. Unë dhe shtë mundhidhë këto për lansimin e kongës projektit matri e rënë nësaj, komente shumica kanë qenë pozitive, i falendroj gjithë fansat e mi që unë qka do që bëj, ata gjithë mund janë të gashëm me pri gjithë shka timen, kështu që e din gjithë shumë kërënsi e vogël, ata ju në ritme mu edhe qka do që unë realizoj, e presen. Normal, ka edhe kritikat janë të mirë se ardhura, si për shdo artist, edhe për mu, edhe për Robin, mirë po me kangën Erën e saj, ka pak di që është lansuar edhe po ka shumë, ka bo një buj, nështë, më i me thonë, një zhurmë. Kështu, sa po e shot në rrjetet sociale, Instagram, që shkrujnë shumë, hasni në Facebook, edhe në për media si është shkruar për kongën për projektin, e kështu. Mje, para se të flasim, kemi arsye pse të flasim, leta dëgjojmë këngën, edhe më pas këthemi për të folë të në studi, sepse më siguri ka edhe nga shikuesve se tashme, ndonë se shumë e kanë parë, por ka adhe të tilë pa tjetër që duan të ashojmë për sëri. Le të ashojmë, është kënga Erën e saj. Erë, po amë
videoklipin, dëgjuam këngën, mu më pëlqej, mu duk shumë rregull, edhe s'pasën pasfaj njerëzit që kanë jap komente pozitive. Me faleminderit shumë. Më gjithatë tekstin, dua të di, kush e ka shkru? Unë kam shkru tekstin, faktikisht këtë kongë si demo e kom punu para një viti, si ide, Erë në soj, në refren. Pastaj është, kërra dhejtë të bashkëpunimi jam, Adelinën, atër kom bo dhe pjesën Adelinës. Edhe ku më nënë si lej conversation ase i bashkëpisedimi një thamë një moshku. Jo, jo më njërë thamë për shamë, po së cili me një vetën në kongë të arru. Qartë, ka qenë probleme punu me një tjetërin, po më duke që është puna ju e parë bashkë. Unë kom shku të Zapi edhe Krisi për me porosit një kongë, edhe bashkëpunimi ka ndodhë, mu i me thonë, si spontanesht. Pastaj, Zapi më ka të regu që për Robin është pjesë e grupit edhe është një djallë, një talent i ri, një kongë që jemi të e punu. Edhe normalisht që i kemi bua dhe ndoshta demon e që unë e kom shku për me këmë për veti edhe idin e edhe trobit edhe ka dal kjo kong. Unë më ka interesu shumë stili ti veçant edhe për mu kjo ka pas shumë rëndësi me cilë diçka ma ndryshe. Edhe më ndej nga kjo bashkëpunim kemi fol edhe me Zapin, me Krisin për me vazhdu edhe me kontratë. Në duhet marrë edhe pak detaje rrët videoklipit, kush, qysh, tek? Kush e ka bo videoklipin? Kush e ka bo videoklipin? Okej, videoklipin e ka bo XL. Qysh është bo videoklipi, ku është gjiru? XL Production është gjiru në Prizren. Gjirimet jonë bu Prizren. Ata djemë kam bo një pun të palashme që i falenderoj publikesht. Edhe, do më thonë, krejt ekipa që ka kemi qenë në gjirime, kështu që i falenderoj krejt. Do më thonë, njenit knashur? Be videoklipin. Jemi të nashur. Se ju e dini më ndryshë se sa nëzë. Ne vëtë mund të ashojmë produktin final. Oke, e mira nuk ka fund asë njëherë. Këto e dim krejt. Ka menoj mire ma mirë. Mirë po, është okej. është okej. është okej. Në regull? Top? Mirë është. Mun ka përshirë videoklipin. Pak ma ndryshë. Jo sa në tona, jo me të prudisha. Jena menoj mënyrë. Somë artistike me si. I mirë ka dalë, me gjitha të kam të gjithë që është folë edhe për ty edhe janë të rejtë gjitha paralelën me steje edhe Fetty Wap. A është të reperit që të pëlqenë, ndonë se diçka gjason divizja jo të në klip. Ashtë të që kom favorita, të shami, po e dëgjaj. Faktikisht, muzika në kështë dëgjaj ma shumë ti. Chris Brown, Tyga, Drake. Ko shumë artista ndryshme, ama shumë kanë thonë si Fetty Wap. A mos më dihjo, vetë dhe mënyrë e interpretimit tam, shkë sistem, shkë stil që unë e një në rahat. Oke, pra nuk ka qenë diska që e ki planifiku që? Jo, jo, asë të komenu, unë pasi ka dollë Kongo, edhe pasi kom publiku foto në Instagram, ka publiku Zopi, Krisi, Meti, kom po disa komenta atin, atin se Fetty Wap, se Fetty Wap, a mu faktik e së më karonë në mena, jo, hisë që Fetty Wap. A një mirë, në fund ditës, krasimi nuk është i keqë. Jo, mirë, ka përqy, mirë. Në regu... Në desa o krasoj në Fetty Wap, ajo shumë mirë. Pozitive. Keni plane... Po... Po, në i kom dysyga e po një ma pak. Po, mirë. Keni plane të tjera bashk? Zëmë se zakonisht, kur vini këngë bashkëpunim, videoklipi po kështu, pasaj të sigur hapën dyrt, fillojnë angazhimet të tjera. Normal, tani jëmë të e pu edhe një projekt tri, një kong solo, edhe Zapi, Krisi edhe Meti kanë mindu qënë tani të vime një kong solo. Tani po pres me mbaru edhe demo, me shku me ngu, me janë njës përgaditjeve tekstit, gjanave tjera, kështu që... Shumë shpejt, sa shpejt? Po tash se dim, dheri sa të përfundon projekte. E rretë kësaj këngë, zakonisht vje edhe një turne, ani pëse po thuj se kur si vendoset emri turne, por dilni në për koncerte, në brëmje, që ka po di? Unë kam qenë gjithmonë këngëtare e koncerteve, kam pas, kam qenë eftuar në për nejët ndryshme, edhe tani me datën 13 do jem në Tiranë, koncert i Radhës, kemi në plan shumë koncerte, këtu jashtë vendit, kështu që tash koha koncerteve, nëzjetë edhe pa koha. Po fillon me nëzje koha. Po. Tu po atë u bo. Pra nuk ka diqka të aranzhume ose të planifikume? Faktikisht të në
pas Adelina se kam edhe një bashkëpunim tjetër. Edhe në një videoklip tjetër, shumë shpejt. Kohën nuk e di saktë sepse tani po shoj kohën që kam publikuar tash që 3 ditë, që 2 ditë të gjys, në orën 8 bën 3 ditë. E kam edhe një bashkëpunim me një djalë të Maqedonisë, ai është shumë i talentuar, Beni. Është shumë shpejt, demon e kena përfunduar. Tash shumë shpejt më mërmendja që ja nisim me punu videoklip edhe me po diçka edhe më atre. A e keni qenë të kënaqur dytë prej bashkëpunimit? Po, ne na kemi qenë kënga shumë, se pa na pëlqy njëri tjetri. Po them, po shtroj këtë pytje sepse unë pikërisht pyta çfarë janë planet bashkë ju. Ah, plani e jon, nuk e di. Këtë varen ka menaxhmenti. Meti vendos aty e Zopi, Krisi din më mirë më saktë për çdo gjë. Tani do të thonë. Pra ju edhe ju po na lini si gjithmonë të shohim e bëjmë. Ajo është më mirë se ka nështë. Nështë e bëjmë unë 2-3 kongë, kjo 2-3 kongë, pas ta vjen edhe një bashkëpunim. Ose nështë amas 2 viteve, aja nuk mund me e caktua. Këtë varet nga koha, si është koha dhe si vepran, edhe pas taj mund të mordej të bashkëpunimi pra. Po mirë, për informacione nuk vuajmë nga këngëtarët, keni njerë që ju për cilin dhe që janë të gatshëm që ojnë një status, diçka informacion. Po normal, buat qajme njëherë si të shifët që na do të po bëjmë diçka tre, e bëjmë publike edhe për fansat në rrjetet sociale, kështu që më stani se kemi marrë vesh edhe. Marrë vesh. Unë falenderoj shumë që erdhët, ju urojmë të vërtet shumë suksese. Faleminderit shumë, gjithashtu Radio Televizionit 21 që gjithmonë na përkrojën. Unë jam rritë këto në këtë televizion, kështu që i falenderoj shumë. Kënaqësi është për ne. Erën e saj, kënga e Adelina Berishës edhe Rob Daddy, që vetë se ka filluar të flitet, po flitet për të dhe që po duket bukur shumë si një këngë që do të ketë suksese më të vërtet shumë ta. Faleminderit edhe një herë, suksese edhe më tej.